Përshëndet e gjithëve, mirë se vini në këtë edicion informativ në Report Televizion. Dalemi fillimisht të titujt. Izmir Sakiçaj, 23 vjeçar, dhe Samuel Troshani, 24 vjeçar, po kërkohen nga policia Shkodrës për masakrën e tre të vrarë në Dobraç. Buri me thanse në kërkim janë edhe antar të tjerë të grupit të Bajrave, pasi dyshohen se mund të kenë qenë në rolin e organizatorit dhe ekzekutorëve, por deri tani nuk janë gjetur. Opozita protestoi në Shkodër në një marshim të heshtur si reagim ndaj atentatit me tre viktima. Protestuesit të shpalosën një banderol ku shkruaj se qytetrimi është më i fortë se krimi, ndërsa drejtuesit e PD-s akuzuan se qeveria mbron bandat. Të dielën kryeministri Edi Rama do të jetë në Selanik në takimin e radhës me shqiptarët e Greqisë. Rama tha se me fqinjët shumë shpejt do të jemi krah për krah në Bashkimin Evropian. 6 pedagog të fakultetit të edukimit në Elbasan, shumica gra gjenden sot në parabugim, pasi dyshohet se morën para nga një studente për ta kaluar në provimet e vjeshtës. Një tjetër është në kërkim, ndërsa u sekuestruan tezat e provimeve. Dhurata Nanza me familjen e saj jeton prej 3 vitesh në ish pushën aviacionit në tunelet e braktisura dhe të rënuara. Me afrimin e dimrit, jetesa pa uje, pa drita, bëhet edhe me vështirë, dhe familia kërkon të ketë një streh. Të paktën 211 persona kanë humbur jetën në përmbytjet në Spanjë, ndërsa në teren janë 10.000 efektiv të ushtrisë dhe policisë për të gjetur të zhdukurit. Zhytësit kanë mundur të hyjnë në parkingu në një qendër tregtare me 5.700 vende dhe thonë se ajo është kthyer në një varrezë masive. Sulmuesi kuqezi Ernest Muçi realizoi një tjetër gol në kampionatin turk me Beşiktaş. 23 vjeçari këtë herë gjeti rjetën kundër Kasim Pashas, duke dhënë mesazhe të qarta si për trajnerin në Istanbul, ashtu dhe për Silvinho.